Donë se kalon për mes vështirësisht të shumëta, atletika në Durrës sërish mbetet në kërkim të rezultateve më të mira. Në aktivitetet komtare të atletikës, Durrësi profesohet me Teutën dhe shkollën e mesme të mjeshtri sportive Bernardina Qeraxhia. Në kampionatin komtar të grup moshës 9-18 vjeç, zhvilluar pak ditë më parë në Tiranë, Teuta arriti rezultate të mira në disa disiplina të atletikës. Vlen të përmendet këtu rezultati i Jona Hazizllarit në kërcim së gjati me 5 metra e 28 cm. Justino Kalemaj zuri vendin e parë në garën e 1500 metrave, Iliana Beqiraj vendin e parë në garën e 400 metrave dhe vend të tretë në 200 metra, si dhe Naze Thomaj vendin e parë në kërcim tre hapësh. Ndërkohë, në Prag është edhe kampionati i 77 kombëtar i atletikës për të rinj që do të zhvillohet më 14 maj në Tiranë. Në këtë aktivitet, Teuta do të përfaqësohet me 6 atletë, vajza dhe djem, në disiplina të ndryshme, ku siç shprehen vetë ata, synohen të tjera arritje dhe vende të para dhe përmirësim të rezultateve të kaluara. Sporti atletikës më pëlqen shumë. Kam pasion në këtë aktivitet që do bëj tani, pretendoj për një rezultat. Nuk e di, e kam marrë stërvitjen seriozisht, nuk e di kundërshtarët. Shpresoj që të dal pozitivisht. Në këtë kampionat, kampionati i trinjve, shkojmë objektivat zë kategoritë parë, në garën 200 dhe 400 metra, si dhe të rregulloj rezultatin që kam kaluar në garët e tjera. Aktivitetet zyrtare vjetore të atletikës, duke përfshirë këtu të gjitha grup moshat, janë të shumta. Vetëm një javë pas përfundimit të kampionatit kombëtar të trinjve, zhvillohet një tjetër aktivitet në nder të figurave të atletikës shqiptare, i planifikuar në kalendarin e aktiviteteve vjetore të Federatës Shqiptare të Atletikës.